Ministri i Drejtësisë Sulejmanjani ka ftuar biznesin që të propozojë sugjerime konkrete për përmirësimin e ligjeve, çka do të lehtësojë marrëdhënien e sipërmarrjes me gjykatat, zbatimin e shtetit ligjor dhe do të ndikojë pozitivisht në klimën e të bërit biznes në vend. Një ftesë e pranuar nga kryetari i Shoqatës së Investitorëve të Huaj Silvo Pendrazi, i cili e vlerësoi të kënaqshëm bashkëpunimin e deritanishëm me Ministrinë e Drejtësisë. Mbetëm gjithmonë i angazhuar që të dëgjoj dhe të çoj përpara çdo rresht që ju doni të shkruhet tek fleta e bardhë. I qëndroj strategjisë së fletës së bardhë me konsekuencë të plotë. Kryu i Dikasterit të Drejtësisë Sulejmanjani deklaroi se po bëhen ndryshime ligjore për të përmirësuar funksionimin e gjykatës administrative, struktura që me ligj duhet të zgjidhë konfliktet shtet-biznes. Praktikisht deri para një muaji gjykata e administrative ka qenë me 7 gjykatës dhe me një stok çështje të akumuluar prej 10.000 të tilla. Kemi ndërhyrë dhe në ligj me sugjerimin tuaj që të mund të kufizojmë skupin, atë fushën e veprimtarisë të gjykatës administrative, pra të ngelet thjesht të gjykimi mosmarrveshjes dhe jo tek shtimi i konflikteve. Ministri Manjani bëri të ditur gjithashtu se do të krijohen dhomat e arbitrazhit për zgjidhjen e shpejtë dhe pa kosto të konflikteve. Që të paktën të i përdorim në Shqipëri dhomat e arbitrazhit me standardet ndërkombëtare të arbitrimit, tregtar, ku palët paktën kursej në shpenzimet e udhëtimit, sepse në fund të ditës ju e dini që shteti shqiptar me gjithë përpjekjet e tij nuk para ka qenë i suksesshëm në procedurat e arbitrazhit. Ministri Manjani bëri të ditur gjithashtu se do ndërhyet për rritjen e pagave të punonjësve të sistemit të drejtësisë si një mënyrë për të ulur korrupsionin.